një akuzë, një akuzë tjetër, qesharake për korrupsion, bazohet në pretendimin se në vitin 2006, gjatë marrëveshjes midis Alt Telekom SA, që kontrollohej nga aksioneri privat kompania turke Çalik 76% të aksioneve, dhe një kompanie private amerikane, Damir Fazliç, si pas një proces verbali, pa vull, pa firm, të hedhur në internet, në Word dhe jo PDF, i pas ka kërkuar $1 milion bashkë investitorve për kandidatet e zgjedhjes lokale. Burimi, si gjithnjë, Birn, Balkan Insight, Report.al, të George Sorosit. Për të bërë besueshme këtë trillim, Home Office thot, mendoj unë se është i keq informuar, thot se në kohën e kësaj bisede, Alb Telekom ishte kompani shtetërore. Dhe natyrisht, me që ishte kompani shtetërore, për të hapë dere e asaj tjetërës, duhet të paguante si pas. Por kjo është një mashtrim. Në vitin 2006, Alb Telekom ishte një kompani private në 76% dhe investitori strategik që i kishte ble, kishte drejt në parablerjes dhe 26% të aksioneve si që i bleu. Parablerje, vetë autori artikulit shkruan se nuk u gjet asnjë gjurmë e këtij transakcioni dhe se Damir Fazliç në atë shkrim mohon në mënyrë kategorike një kërkesë të tillë. Por të gjitha këto fakte ignorohen nga Home Office. Duhet të shtoj për ta mbyllë Fazliç. Kur ky biznesmen nuk ka investuar, nuk ka sponsorizuar, nuk ka dhënë 100 darkë për Partinë Demokratike, as edhe për Sali Berishën ose për njëri tjetër në rrethin tim. Kur? Damir Fazliç, pasi ne jemi larguar nga pushteti, ka investuar dhe investon me 10-10 milion euro në Porto Romano, në depozita dhe ka projektet me kompani të ndryshme dhe është një biznesmen pra që kur dhe në gjatë periudhës qeverisjes son, a i ka ble tokë, por unë nuk ditë këtë bërë 100 darkë investim. Kjo është lidhur me Fazliç. Raporti i ka të gjitha në linjë. Një tjetër akuzë që ka të bëjmë me përfshtani, me qenë se ju e dini që në atë periudhë Sali Berisha konsideroj brenda dhe jashtë si i pa korruptushëm, mafia George Soros drejton të gjithë artillerinë e saj mediatike kundër fëmijëve të mi. Dhe ndigjoni akuzat. Në një akuzë ka të bëjmë me përfshirjen e vajzës sime, si pas një artikuli, po, një akuzë atakon vajzën time në një artikul të këtyre tre medjave të Sorosit. Por, le t'i lam medjat, titull e artikulit premton se do të tregoj llogaritë bankare dhe vërmëtarit e Argita Berishës. Por, që ndohë? Për patrupsin autorit, në artikull paraqitet si prov aktiviteti dhe llogaria bankare një studimi e një studio tjetër ligjore. E një studio tjetër. E një personi tjetër. Normalisht Home Office i ka pranuar këto trillime dhe pranon sërish se ato e dobësojnë artikullin dhe se nuk i përkasin sepse nuk i përkasin vajzës time. Vetë. E dopsojnë, se nuk i përkasin. 4. Me që jemi të akuzat për vajzën, shikoni gafen që është bërë me këta akuz tjetër që dëlezoj tani. Është përqeshur. Ky është rasti i investitori pakistanez Zanfar Ansar, i cili kërkoj ndim nga studio ligjore e vajzës për investime në një termocentral në Porto Romano. Si të gjithë akuzat, edhe kjo bazohet në një artikull tjetër, të Birnit dhe sigurisht të Sorosit, mafjes Sorosit.
Por nejse, mos merim me burimin informacioni, merim me faktet. Po, është vërtet se Zoti Ansar ka qenë klienti studios ligjore të vajzës time. Dhe vajza ime në pranit e dishmitari i ka bërë të qartë që në takim në parë se do t'i afron të shërbim vetëm për procedurat investimeve private pa lidhje me qeverin dhe sektorin publik. Sepse, nëse bëhej fjalë për partneritet me qeverin apo sektorin publik, ajo ishte në konflikt interesi dhe ligji nuk ja lejonte. Ansar, një konsul i emruar nga Fatos Nano për Shqiprin, i konfirmon asaj se nuk i intereson partneriteti me qeverin dhe punën ai do vazhdoj si investim strikt privat. Janë dy dishmitar prezent në takim që faktojnë këtë komunikim.